5 persona u arrestuan në lidhje me sulmin me armë zjari që ndodhi dje në Durrës, ku një person humbi jetën dhe u plagos djali i tij dhe një person tjetër. Ngjarja ndodhi në lagje me numër 13 në zonën e plazhit. Mësohet se shënjestër e sulmit ishin shtetasit me inicialet AB dhe djali i tij shtetasi me inicialet EG me origjinë Galaçi. Sipas policisë, pas hekurave përfunduan sot 5 persona, si dhe u shpallën në kërkim 3 persona të tjerë. Shërbimet e policisë vendore Durrës, pas njoftimit se në lagjen 13 në Durrës kishte të shtëna me armë zjari, menjëherë mësohet se kanë shkuar në vendin e ngjarjes dhe falë reagimit të menjëhershëm me profesional, si dhe gatishmërisë së shërbimeve të tjera të drejtorisë, ishin në zbatim të planit të masave me pika kontrolli në të gjithë qytetin e Durrësit për të mbajtur në kontroll situatën kriminale. Bën të mundur identifikimin e personave të përfshirë në konflikt, kapjen dhe arrestimin në flagrancë të shtetasve me inicialet KD 20 vjeç, HT 23 vjeç dhe shtetasit me inicialet ST 20 vjeç banues në Durrës. Arrestimi tyre u bë pasi në datën 18.09.2020, rreth orës 20 në lagjen 13, pas një konflikti të çastit për motive të dobta me mjete të forta e më pas me armë zjari, kanë vetur të plagosur shtetasit me inicialet EG 19 vjeç, HT 23 vjeç, të cilët ndodhen në spital nën kujdesin e mjekëve, si dhe shtetasi me inicialet AG 39 vjeç, i cili si pasojë plagëve të marra ndroi jetë në spitalin rajonal të Durrësit. Në vijim të veprimeve u arrestua në flagrancë shtetasit me inicialet EB 25 vjeç, si dhe shtetasi me inicialet AK 24 vjeç, banues në Durrës, për vepra penale mos kallëzim krimi. Gjithashtu, po në vijim të veprimeve, janë shpallur në kërkim policor dhe 3 shtetas të tjerë ku po vijon puna për kapjen e tyre. Mësohet gjithashtu se u sekuestrua në cilësinë e provës materiale, 3 automjete, 4 aparate celular, si dhe pamje filmike me interes të zbardhjes dhe dokumentimit të plotë të ngjarjes. Materialet mësohet se i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor në Durrës në kërkim të shtetasit me inicialet HT dhe shtetasit me inicialet ST për veprat penale, vrasje me paramendim, kryer në bashkëpunim, armbajtje pa leje në ngarkim të shtetasve me inicialet EÇAK për vepra penale, mos kallëzim krimi.